Testi i drogës tek policët efektivët përsërisin ekzaminimin rrezikojnë detyrën. 6 muaj nga aplikimi i testit të drogës tek punonjësit e policisë së shtetit, 45 nga 1750 efektiv kanë kryer këtë ekzaminim, do të duhet që ta përsërisin. Burimet për media bëjnë me dije se të gjithë ata që do të bëjnë testin sërish, kanë rezultuar pozitiv herën e parë, kësaj herë do të jetë Instituti i Mjekësisë Ligjore që do të vulos nëse këta efektiv janë ose jo përdorues të lëndë narkotike. Deri më tani, vetëm një punonjës e policie është përjashtuar nga radhët e uniformave blu. Ndërkohë që të tjerët kanë përdorur si argument se kanë dalë pozitiv për shkak të medikamenteve që kanë marrë më parë. Mirë po tani, me analizat e detajuara dhe do të vendoset edhe fati tyre.